dua zotin Lisandër Hoxha në këtë momente. Zoti Hoxha, duket se sot janë prerë edhe shpresat e opozitës, e cila disi i kishte varur ato pikërisht një konsulencë pozitive ose një dritje shile që mund vinte nga Venecia, por si duket nuk ka ndodhur edhe merr fund ëndra për zgjedhje lokale të parakoshme. Po ta trajtojmë në pikpamjen politike, zoti Basha para dy javësh u tha grupit parlamentar që un po të duaj bëj për dy javë zgjedhjet lokale. Nga pikpamja politike po flasim. Ndoshta është kjo marrëveshje që thot Topolloj që partitë mund të kenë njëra me tjetrën për të bërë diçka të tillë. Di që është fatkeqësi për Shqipërinë që sot ka të gjitha bashkitë të drejtuara nga një parti politike. Pjesa tjetër, pra kjo është gjë e pamoralshme. Sa i takon anës ligjore, sigurisht që Venecia ka të drejtë, sepse gjykata kushtetuese nuk mund të gjykoj asgjë jashtë fokusit të saj për të parë kushtetueshmërinë e gjërave dhe jo përmbajtjen e anës teknike në raport me ligjin zgjedhor apo kodin zgjedhor kështu me radhë. Në këtë kontekst them, është një lajm i keq dhe do ta diktojë edhe vendimin e gjykatës, është traditën e gjykatës tonë kushtetuese që kur kërkon mendimin e Komisionit Venecias, gjithmonë ka qenë në linjë me versionin mendimin që ka dhënë kjo gjykatë. Ndaj them është lajm i keq për Shqipërinë, për demokracinë, që vendi ynë, që aspiron të jetë vendi i Bashkimit Evropian, shkon në 2021-in me të gjitha bashkitë të dorëzuara falas të një parti politike. E theksoj nuk janë zgjedhje të moralshme, por nga ana kushtetuese ju siguroj se edhe po mos duan partitë politike që të ketë zgjedhje në Shqipëri, zgjedhjet do duhet të mbahen. Zoti Hoxha, megjithatë vazhdimisht Lulzim Basha ka folur për një kartë rezerv që do t'i bënte zgjedhjet lokale nëse do të donte. Nëse do të donte sepse po priste këtë sinjalizim apo a priori na shkon mendja në një marrëveshje tjetër të mëvetësishme për cilën është aluduar e flitet edhe sot. Edhe në këmbim të kujt mendoni ju? Ja Venecia solli një përgjigje që i hap tashmë rrugën edhe gjykatës kushtetuese. Çfarë pas kësaj Lulzim Basha ka premtuar dhe disi i ka ushqyer me shpresa njerëzit që ndoshta pas Venecias zgjedhjet lokale do të ishin të afërta, zgjedhjet e parakoshme. Lulzim Basha ka të paktën 8 vite që vetëm premton dhe un jam mësuar me premtimet e tij tashmë ke. Më janë bërë diçka e përditshme, nuk jetoj dot pa parë zotin Basha duke bërë premtime një herë në 2 muaj. Fatkeqësi që akoma sot u bëhet presion njerëzve për karrigen e Lulzim Bashës se do të ofroj postin e kryetarit të bashkisë, kandidatit për kryetar bashkie, vetëm largoju nga foltorja Sali Berishës. Basha është në hall, është në përpjekjen e tij personale për të mbajtur statusin e tij aktual, cilin e ka vetëm de jure dhe jo de facto, se i ka demokratët kundër, dhe pas këtij lajmit, cilin dha Komisioni Venecias, mendoj që ishte shpresa e tij e fundit dhe nuk di se në cilën deg tjetër do tentojt kacavirët për të mbajtur këtë status quo. Hoxha, me sa duket ju po më thoni se këto mund të jenë kredite plus edhe për foltoren, për zotin Berisha, por ju sjell në vëmendje që edhe zoti Berisha disi në rreshta e ka besuar këtë version, që ndoshta zgjedhjet e parakoshme mund të ishin një alternativë që e impononte opozita, ose më saktë Lulzim Basha i kohës së mirë me Sali Berisha. Zgjedhjet e parakoshme është një nuk është një opsion, është një detyrë për Partinë Demokratike. Ky është një lajm i keq që ka ardhur nga Venecia, por nuk na ka faj Venecia, që në 30 qershor 2019-ës Lulzim Basha vendosi me vendim në kokën e tij t'i fali të gjitha bashkitë e Tiranës 34.000 në punës publik, të cilët sigurisht e forcuan dhe bën që të kishte një armat më të madhe për zgjedhjet e 25 prillit. Problemi është që duhet të reformatuar opozita që të kërkojë zgjedhjet parakoshme, sepse me Lulzim Bashën nesër po ta provojë nuk i del askush pas nuk e voton njerëj. Është lajmi keq për Shqipërinë, është lajmi keq për demokratët që zgjedhjet nuk do të përsëriten, nuk është një lajm i mirë, por nga ana tjetër duhet të jemi realistë dhe të kuptojmë ku kemi gabuar që të ringrihemi. Njerëzit ringrihen mbi gabimet e tyre, jo mbi hipokrizinë. Sidoqoftë, ndoshta kjo do të jetë luksi i kohës për Partinë Demokratike, jo vetëm për të përgatitur për zgjedhjet kur do qofshin ato ose qofshin në datën e përcaktuar, edhe si formalisht. PD-ja sapo të mbledh organet statutore dhe të shkarkoj pengun e Edi Ramës, t'jeni të sigurt që është gati për zgjedhje. I ka burimet njerëzore, do bashkohet PD-ja dhe do ta mund të qeveri. Është anormale që një qeveri me një bilanc të tillë të ketë sot në dispozicion të gjitha bashkitë e vendit, të mos pyes për ligjin, të mos pyes për kushtetutën e vendit dhe të sundojnë këtë vend. Ne jemi vend që tentojmë të jemi vend antar i Bashkimit Evropian me standarde dhe nuk mendojmë që të kthehemi pas në kohë. Rama sillet sikur të jetë një autokrat i viteve 1600 që sundon me drejtën hyjnore për të na rënë kamxhik sa atij teket që të ndryshojë diçka. Ky vend ka ngelur në vend numro
Dhe ne kemi shumë nevojë të dalim nga ky realitet një orë më parë, në mënyrë që qytetarët çojnë dritë jeshile, Shqipëria është vend i pasur, nuk ka pse të jetë peng.